Esnafi, esnafi, fundi mbet te ti. Esnafi, esnafi, fundi mbet te ti. Tre që ba pa, katër. Jo, ej, ej. Zoni më tani. Thuj për cufë. Zoni më tani. Hajde, thuj për cufë. E di sot ma shumë s'ta bën barki. Jo, e Allo? E po. O Rexh. Po ti barki. A je ka po në? Tu, ja zek, çka je bre ka thu? Ma, ma. Bre nisha Hilton, Hilton po me nisha. A ke... Jo mëre, ja, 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 po zgjanuhesh, a? Ani po që ani, ani, shumë mirë për hajtë kohë, po dhe shka marrë për të po për hajrë. Po, jo më thash porositi një, pes qebapa. Po dhe po ja, ti më kona është se kallë s'karën hish për pes. Ani, ani, hajde, hajde, hajde. Qysh bërë, kush bërë, pse bërë? Kush ka hi? Oh, ani, ani Rexh, ani, hajde. Marë, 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 bulli amerikan! Qa ke bo ti që ke hi për te Rexha? Zu. Kum hongër be bacë, kum hongër, kum hongër, as ba me hongër, as ba se vetë makarina për atje. Kërë më shumë njëfsh? Ha! Mbarë, në ballë bift. Që po pi? Mbin, se shumë... Qa kjo, shka ma latë kjo? Qa në muti më kjo? Veç unë me fshime ca, apo me një rrugë ju? O bac, ne këto kena nevoj për generalko. Nuk kena nevoj ne veç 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 ataj. Ke më nga zamë më më shërva kape që atë se më paskone hajrit vishë me naj kërp. Me paskone interesu me kërp vishë me fshi këtu. O bacë, një me pse s'pe me një pastru, se? Ajo ta fshin kështu në temel, edhe dyqani. S'kena nevoj na, se di pse kena... Shoti, po më ka zëti mu, pastruse. Se na kena pru aristokrasin me pastruse këtu me punu. Vetë du të me fshi, vetë du të me arsyetu rrogën, nuk ka puna veç me shite me servisu. Që aty vend ku punon duhet me pas pa qëllak 100 herë ju këmë thonë. Unë s'pe di me çfarë mënyre të folurit me bo. Hajde. Mirë dita. Mirë dita. A jeni mirë? A jeni lodh? Hajde. A, kështu, kam marrë me ma rregullu që këtë hard disk. Veç pak. A unë si e gjali Sami se jam gabim. Po. Po një me ja. Po. Që fsha Sami, ja, mirë. Mirë, faleminderit. Mirë, ju se jeni? Mirë, nam, nam. Më falë, këshere se ti mirë se ke ardhë, se dere të qela sa herë, po na jena general të lluga të shku, këshe sa palloma, sa kërpa, Ja, s'punojmë sa. ja, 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 se kanë keq kuptu këta. Hajde urdhënoni, hajde, çka ka Veç pak, problemi? veç pak, po ty baca, tho, s'punojmë. Jo, më ke keq kuptu, thash s'punojmë për kështu, se punojmë, punojmë. Që thash po punojmë? Më falni, a punoni, a nuk punoni? Punojmë, basa. Çka është O problemi? bac, a je ma erë? Mirë, më jam se çka Veç kam. pak se baca, si je mirë, tu ka ndru këtë ploqa, diçka. Më falni, a mundem me ardhë ma vonë? Jo, ja, bace, po punoj ka ardhë në, vazhdo. Vazhdo, vazhdo. Çka ka problem? Hard diski më ka prish. Këtu e kam spotën e pa publikum, edhe shumë dokumente të rëndësishme. Nëse kjo më prishet edhe nuk rregullohet, me myt vetëm. Ja, jo, çfarë çfarë vete, ja, më çfarë ta rregullojmë, ta rregulloj ky klyshi. A këngë të reja ke bëha? Po. Edhe spoti jo që aty, a? Edhe spoti ashtu. Po. E, këngëtar luja, këngëtar luja, a njerëz boks për kanë me hongër ti spote po bana, halal be. Ne çka ka lidhje? Çka ka, edhe unë kom marrë pjesë në sofrën gjakavare. Më ka shty me i brëll. S'ka gajde. As për një këtë yllin, a? Allah, hidje s'për një këtë yllin. Që he? Se ti be bazë, dikun e kom po, s'po më kujtohet. Unë e njof! Unë e njof, e njof kush është! Është ai që i lun të Shkëndija e Loçkës, be, ai Oh. lojtari numër 10. Oh, ku të nëma, të mja pas qëllum kështë që dice, për që s'ja qëllum, ata e di gjithmonë. A, se godita, a? Pa çfarë godet me? Na fal. Na S'ka fal, problem, na fal. s'ka problem. A mundeni? A di për çka këta s'po të njohin? Se këta qaq shumë punë voluminoze kanë këtu në sahata, kuptoj. sa rrallë ju bie me pa televizorin, apo kupton? A mundeni sot me ma bë urgjentisht ose mas vonin deri nesër? Deri nesër. Po, urgjent e kam. Ju lutem. Okej, prema? Kujdes, vetë se Faleminderit. është shumë e rëndësishme. Ti e bafsh ditën e mirë, këta e kitë në rest. Shumë faleminderit. Faleminderit, ditën e mirë. Ditën e mirë. Fala Samijes. Faleminderit. Hajde bac. Ka dale. E pse po jepni mu këta? Ta i mbaje. Mi bëu ti hardcore nuk di me ndresh. Ja, sot e dilla, o bac. O, bac. Ha, në bac. Po gjikishe be është asoj dita qiqim i vendit? Po me bat një me shka po të këtë zoni të ndru dy shka janë nizë me bilë pa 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 Qëti? E dhe pa çfarë elite e madhe e ngritur e lartë po vjen në dyqanin tem. A që është respekt, të të muni krenar njeri, mos më konë dyqani jem. Është në flak i maron që arshi këto. Mot, Po bas, po te a ke thonë sa i rritët që na bën qebapat psh, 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 a nuk është na esnaf? Po, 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 mirë e ka nani se, për shumë, për herë parë jam të pajtu me nani. Ti ke thonë edhe Rexha është shumë esnaf i mirë. Dali mërë, mani mërë mo, shuni mërë mo, mos ju një kosh. Mani, a i, a i ke pa pleskavicat, për ca? Një gjëks i, i rëni, i shpërndani, esnaf. Shumë mirë i bën. Esnaf i ban kështu, qebapat, a i një gjëks i qatë. Këtë lesh aty. Ave, au, o bac, e, më ma gërdit shtej? Nani e kafe sa mos me shku me hangër ta. Kapni, hajde, merre këtë papuqe ndreqe. A, sot e dilla. A, po, e dilo, sot me uniforma na ke prau. Po këtë me thani me këta? Sot dy fish dësh me pagu, që shka po du me thonë? Dy fish do të na pagush. Oh, Mo, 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 mo. O, mo, bak, bak. Hajde, bak, pa pare, pa pare, sot Pa pare, punoj, pa pare, mos u mos u kuzdis, mos u Mos mërzit. Lu, lujtëm, lujtëm, lujtëm. Hajde, kena vëtë, hajde, hajde, kape punoj, pra. Has më nërë shpejt. Hajde, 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 hajde. Ti ai hard disk i rënd. Në gjenan pase. Aha. Pa, pa, s'ko po më përmend një pare, ta besoni. Ha, be lujtëm. Po dhe mjo ma shtu ka i herë, se, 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 që tu më kini ardhë. E djell e mill, që ki me bon shpi? Fshoj. Mi u qitë hallave qaj kur vinë. Edhe asi, peshkimi grabia. Esnafi, hajde esnafi, esnafi, esnafi fundin beti. Një gajde çokoladës. Të në është material që e përmen kjo aty me zonë, to. Të në herë kam të shleperin e mushin. Mos e shtrëngo shumë, ape, mere, mere ka që vidhën dinoki më mirë ti. E ma pincetën. Pincetën? Ku ti lon pincetën? Që aty o be bac. Që? Nama, nama. Së gotë, më si ka, më si ka palmiset. Qu, qu kap ndreqet. Qu, qu, jo, ja kap ndreqet. Ti po më kallzon, a e more unë për cipër. Po do të me delikatesë, me mos më me forcë, se nuk shkon me forcë ke punë. Nuk e pata me qëllim të keq, edhe para ta. Kap ndreqja njerit kryja punën. Qysh be nuk e pate, qysh nuk e pate. Edhe kur dillën, bash ditë pushimi kur e kam. Ma, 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 mos e përmeni 100 herë se nuk u bo nomi, nuk u bo nomi. Mos më ban muni i keq tash. Po bac, be pate, unite, sunite, keq ti ditën ma ke hup. Ma, s'po më le më ta kallzu deri në fund për çka e kom pranu këtë klient. Fal, për çka e ke pranu këtë klient? Ma s'pari, kjo është i famshëm, është yll i estradës. Ky kur fol me kolegët e vet, masani kur i kallzon se ku e ka bën sportin e kush e ka ndreq këta, i bie klienta tjera. Di çka do me thonë për dyqanin tonë me pas klienta të estradës. Mirë, bac, veç lem ta ndreq, ani, e ku morë për cipër, lem ta ndreq, se së jam të duru. Ani, ani, hajt. Hajt po shkoj për një moj nonit pas, po të rritë Het, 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 s'moj qëto laka laka për mi kryt të ndrejt, nuk moj. S'ëm koncentru na bac. Unë nuk e kam për të keqen tonë. Unë e kam për asë mos me masi. A di se si të masësh unë sa sihi. Jo, po ta sihi. Hec bac lem rahat ta ndreqi, edhe krymë punë edhe njëri edhe na bele ta shijojmë qëtë ditë pushim. Shtrëngosh lirë. Oj nan. Spot. Të pa publikum, tha. Esnafi, hajde esnafi, esnafi, esnafi fundin beti. O nani, O bre, ku shkoj me baci? shkuj, sa drita dhe vaj frek e frek. Mirë e ka bo. Hec be ndaj fëmo, se këtë durët e vogla i kam së në fshaj unë e gjithë ditën. Që e po të ndaj fi? O nani, o nani. Ha, be gjikije. A, a, a di... A, a di qëtu, a di... Be mos më tre bëshan për i të fol gjikije. A bon be të vete diçka? Po pa e të mbesën frajkish, kësha kur bujsh? Nuk o be për të frajk, nuk të frajk aty ma men, në se... A je lodhë be të punu qështu pa lidhje, a do me bu parat mëdhaja, kështu fort pare me bu mos me a pas gajle mo. Jasha, jasha, biznes me bo pare, a? Po, po, normal, e kom një ide briljante. Ha, E kom, kallzo. ama ti veç dush me ke. Do me thonë, ti veç e mshel muçkën edhe nuk dush me kërka me thonë. Far biznesi kë kisha më e marrë vesh kërkush me bo pare. Ngo, Ha, erdh, na pru një hard diskin. aha, Në hard disk, është një spot. aha. Atë spotin na e morë me edhe veç e qismi para se me dalë. Na, Që nau, që nau, njerëzit të mbetën të bo pare pi klikime, pi, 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 pi YouTube-it, nau, thaj ka. Nga kur që se na të bo funi funit veç që na të e postu para se me dalë. se dhe i becovo se ma, ma ke përzi këtë s'marr vesh. Qysh be, qysh be takun përzi, pse be, pse be ki të runi që ka thjesht, pse të komplikohet? Veç kallza, a do me nisë këtë biznis, që ka që, a do me nisë? Du, A, a do me nisë këtu 50-50? 50-50, 50-50, gjio ke 50-50. A dhe që kjo të duke komplikume, a? Ata shpjegom atë mu freke freke, unë e marr vesh. 50-50 vjet 50 ti, 50 unë në biznis. Gjims, Oh, shu që mora vesh, mu kthel trauni jem, e mora vesh. U bo, 50-50, u bo, shedem, edhe që do të bëjmë shasë ma. që të bo, Pret një sekundë se pas të menu. Ha, ato komplikaun e ta, ja. Jo, bez, çfarë të komplikar? Pret, pret, për James, ha, për James, unë erdhem të për James. Qysh pa thu? Për, për James. Unë, a, të komplikau ta, ishte ai. O, tani, unë edhe 5 minuta me nejtë me ty, do me thonë blokazh në tru, pasoja marrë. Mira e rahat se e mora vesh. Unë ta të mora vesh, taj se mora vesh, po s'ka rëndësi se u morën vesh. Shta që do bëj? Dhe tasha? Ha, Prit, prit një sekundë. një, që do bëj? Oj, tani, këta thash në mënyrë figurative, mos më të gjithë, bashkë që shto një sekundë, ka dalë të menona. Po unë këta i thash një sekond, që unë të preta një sekond, që o bo një sekond, shta që do bëj? Mirë, faleminderit që bëna, po më ndihmon. Ah, E kom një shok që mirët me YouTube edhe klikime. Po, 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 po! Jo! Ah, nuk mora vesh asnjë sen. Nejse, oni nuk ka lidhje, s'ka Moj lidhje. entuziazmi marrë, Qa jo? kena me bo pare. Au, be, dora në rëndë ki je. Kom, kom. Esnafi, Hagdet esnafi, esnafi, esnafi fundin beti. Hajde more për hajë. A po? Po, po, po. Po, Oh, po, na, na lirove, hajde për hajde. Po për hajë na kohë. Qëtash ka mbet pjesa më e rëndësishme, pazarllëku. Ja, ma, ja, sa ajo pjesa ma, ma e kollajta, hajtë se puna vogël është ajo. Po, po, sa të është, taj qaq. Pak se, na një gutë, këta ka vetë sa me nisë ma vetën e ka. Ani, sa po thoni pra, sa ju kushton ky spot? Qere, se na të kena thirrë ty, unë të kom thirrë ty, se nuk e di sa shkojnë që kjo puna e klikimeve, që shkon, tek shkon. Ama puna klikimeve, kejt po varet pe ku po të klikojnë, edhe varësisht pe ku po të klikojnë që është paguar. Ah, shamer, unë kam familje në Evropë, kallaballëk i madh. Ato të hejnë ditë e natë klikirin. Tek, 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 tek. E, pse s'pe disha unë këtë sen, tek, tek, që, Çka? që ki familje jashtë dhe? Po, shumë kom. Po, a di si e puna të ne? Me mirë në me sahata, me bacën, s'na ka ardhë mua betit folim për familje. A dush të me qysh shkosit? Ti në paket me Ferrari me ardhë, nuk, nuk qeli, hec. Po, po, ma shumë mu interesove në familje. Jo, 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 unë e pata punën për shumë me pas në li për letra, në sen për jashtë me dalë. Po, Për po. që ta pata, edhe kështu, kështu si mundësi, e kisha fort të kisha menu, a? E njerëz, falni, a po doni me shku une edhe kthena mas nej që po më duket që po ju pengoj. Po, po, veç pak se fort mu qenë një farë mundësi, nashta në Evropë po depërtoj. A, jo, a di qysh? A di qysh pja bojmë? Hajde. A bën na me ta dhënë spotin, edhe 50% a? 50% në klikimave fitojmë na kejt. Këtë tjerat. 50%, 50% pak si shumë. 20, 80 mundet. Po, po. 50% s'më konvenon. Jepja, jepja dorën djalit. Po, me po da. E gutë, to është e gutshme se kjo mundet me fol për caucët e tezës që ka në Evropa për biznes me mu fol. Po, s'po më duket që gutet se që dy herë u pajtova me mendimin e saj. Faleminderit shumë, se mu shumë pak veta ma din, shumë pak veta ma din intelektin tim për biznise e në për pazarllëke. Okej, okej, se u rëmbi. A di qysh? A, për shembull, a mundet na me ta dhonë spotin me ta shit kështu komplet, tani ti fitimet çka merr ajo këtë mos me na interesu neve hiç. Edhe kjo mundet me konë deal i mirë. Veç normal, varet çmimi sa po do me shit. E po shumë mirë, shumë mirë masi koka që kjo si mundësi, shumë me mirë koka. Ani, naj pare, naj sen, naj të... Veç pak, veç pak. Që do të të ka? Më në boka bo të mashtrush, se unë do përqindjen tim, e nëse mashtruhen, unë këtë bacit ja kallzoj. Ka ta e mu mejna veç të bacit, bacit, a do me bo pare? Po do. E, sa po thumë në Se di. Sa po thu? 5.000. 5.000? Euro. 5.000 euro? Okej. Këshilli e pat një mbledhje, po morëm vesh, 5.000 euro. Pak si shumë, ha? Për hajr. Për hajr. Për hajr. Hajde. Hajde për hajr. Për hajr. Spot i mirë, veç ka me kall kejt. Qa? A di sa share kjo, a sa mundet me qitë klikime shumë qëtë. E po, E bosën e shti me kliku. Esnafi Hagdet esnafi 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 fundin beti Po, si po fol. O, hajde djali Samis. Mirdita. Mirdita. Që që kjo është ai? Ai po, e teli për nër tel për të rreh fort. Po, po, jo. Që s'po më rreh, po, që kjo është ai? Çto ke për Po, po, që, që, Ka a po me majt rënd ti djali ose kjo i parë, hajde urdhno. Mirdita. Hajde, a, tu ka ndresh harkori, tu Po, ka po, a më ka ndres, po? Ndohët s'po kish ndres, po. A e din ku ke hi me atë hardiskin që i ka pru kërë me ndreq këtu të Po, di. po so nuk di kush kujt i ka hy, po apo del atje me majt rënd, hajde baci. Jo, unë Hajde. e hina këtu se me të tregu do sene ku ke hi ti fell, me pare, fell me pare. Ani, hajde bacit, hajde Je- bacit. Ah, Mere, ka, mere, shuma, mere, shuma, mere, shuma, mere, shuma mere, dorën, shuma shkruaj, dorën. shkruaj, që të Shuma dorën. Shkruaj, që, që, Oh. shkruaj, shkruaj. Do më thonë për emocion, 1000 euro, se s'unë ja kthejnë emocionin në videoklip ti në apet. Pak 1000 euro, është 1000 euro, shkruaj, shkruaj. maj evidencë. Na lishë? 20.700 i pas kam. Ah, okej, super. Sa po bojnë? 19.300. 19.300, shkruaj që ta. A e din ku ke hi? 300. Ha? Këto mos e shkruaj, a e din ku ke hi? Ka dalë veç pak mësa. Ka dalë, ta spjegojmë në rrëtë. Videoklipi, grimi, 400 euro. I, i kajtëm kjo. Jo, jo, veti i kojta, grimi, me ndreq. Nën, se më duket e kam një qëtë. Shminka. Shminka, qërë, qërë, a e din? Oh. Se unë i maj me veti këto, a e din? Me se të ngu drita. Si ka dhe Albolena në shpi? Albolena, qaja, 400 euro. 400. Po, E për shka janë qëto krejtës? për videoklip që e ka pas me anën hard disk, e jo ja keni publiku në YouTube, e tash dikush në të i marrë paret atje, po dolin reklamat. Bash mirë, bash, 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 bash suksesi, po, apo të njohin njerëz? Po, mëre që jo. Që po, shumë, A e të marrë me shumë paret, kush atë i marrë? Sa të e posit e Unë i kom pagu krejt. Ani shumë mirë kjo po. Po, ai tjetër atë i marrë paret. Ani, shk, pse s'po shkon një Ali pa ti po kjo atë unë? Po ju e keni publiku se hard diskin këtu e ka pru. Shë që dhëmë të altarit, kur s'kom po publik. Nga, pe bli bli, shka pe bli bli bli, pe bli bli bli, me mes mu... Unë s'më m'ja kthy njerit emocionin, kena gjiru në deti. Tash na dime në tëra ka. Ku ke ata ide, ke shëngjin dikun a? Jo, s'kem hiq shëngjin Cërnagori na ka. A, Cërnagori, ani çka për si shrajt atje po po sa sprekën. Po 800 euro vendi xhirimit të tjera. Aja, 800 euro, videoklipi. Do më thënë e keni dëmtu imazhin. Unë jam Pse më s'ka thonë ju kisha çu të njërin një dhomë që e rezervoj çdo vjet, unë shkoj aty 20 euro nata është. Keni shku keni pagu 800 euro. Ti s'po merr ka vesh, s'po merr ka vesh. Jo, boll mirë pe kuptoj unë. 20.000 euro minus që të dhamë se këta hekum sante, He? do me thonë, e kam një zgjedhje. Kena me hi live 4 natë në TikTok, ka do njerëz që na suportojnë, veç që ti në prapavi atje, përmas, unë hi kështu në TikTok live, ti i ban do salta. He. E se majmun. Mi shtinja ta me gjumlona, TikTok universa, kësi sene. E, apo, e, qëre, për kop zoologjik, shkojmë nesër kur doni vesonte, nuk jam se jam shumë i zotë. Gifta janë ata dhurata, janë si landere të... Që jo bli mesave të mija, unë ka njëherë dalë në pazar. Po, që ato që del ti, hajde se që tash edhe pak është vokti me në TikTok live. Ani, që hajde shkoj, dini unë duna me mshil të gojë, më vazhdu me pastru pak diçka. E mshelum na, hiç sa problem se vëllai që tash është vokti me në TikTok, hajde. Ka dalë veç pak, e qëtë mirë me vesh. Që ti, ti atë hardcore-in ki me marrë tash. Hardcore-in? Hard diskun. Qajde mos e s'pe di edhe. A publiku, konga. Ani, bëll mirë, që, a bëll mirë. Hec, mara, Ata, ka dalë, ti. Shiko, hec, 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 hec. Në TikTok aty me dajangi sonte për ta qajmë, hajde. Edhe çaj, a? Po, po, edhe çaj, di edhe çaj. A ka mishter më se kom Po, po, po. Esnafi, Hajde Esnafi, Esnafi, Esnafi fundin beti. Shyqyr batit që s'e mor vesh për këtë punë. Lebe, të lëmë be, si i hinëm be asaj punës të fleqët be. Po nejse, e di ma ato paret, Ne këtë djerë që sëm hakin kësaj pune që kena puna këta. Po normal, që me nove, ti me një rrogë Maqedonia, pas për kafe cigare nuk dalin ato. A tha ove, no? Po të garantoj. Ej, a unë që s'e pi cigare, a tha më dalin? O, bjondin super inteligente. Këshire, ti, ti një, jo që je bjondine, po edhe njerëzit binë që ke dalë pi pi vicit. Jo vicit lopës, po vicit barsoletës, këshire. A vicit, a? Po. O të lumë, më ma qel gojen, se me di, që kitë rauni jem, gjithë di, e gjithë di. Me njëherë unë t'i qes informacionet se taj të kanë ngatrau në spital. Ma, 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 dosh, mos janis me fol se dy sene se një dërë ndjetë. Ha. Dy sene, e, erën e lakrës turshi edhe ty. U, qëllë racist i kjeq. Po taj si foli me me femna kësha? Time out, time out, nalu pak. Ndrojmë temë, be, pse me të keq qështu? Merë, së ndroj hiq, ta dish. E di. Hej, hmm. Qa kemi me bu me ato paret? Ku të jargjesh? Oh, be, oh, be, dish që sa i kom ndërmend unë ta bëj një udhëtim jashtë shtetit, të shkoj në Barcelonë me shoqet. Ti në Barcelonë? More, kitë paret di jargjesh, sa fek, fek, fek. Tani mos të i se picë ufës kam kurgja, që ta e ki bakshish për mu që të trip, ta dish. Hec pak? Më shërdhofsh. Shërdhofsh. Hej, një me kua po paci. Së nisë, të ndilën ciu s'ka bo. Më shko, Shko te punëtoria o vetë sa gllam, se nuk do të rej vetë, kur o vetë shashtrejset. Mire ki tani janë njësë bu bërti që këta kështu shaka. Shko vetë. O bac. Bac. Qërbe që është me katalogita, e thash me një drejt, nuk arrin sa hatët veç, e la. Alo? A është dyqani i esnafit? Po, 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 dyqani i esnafit e së më shashtrejse. Po, me gjithë mund t'ju ndaj film. Jo s'muni hiq me na ndihmu neve hiq. Po na ju kallzojmë se qysh muni me i ndihmu ju bocit e me pshtu se gullash këna ro. Baci, baci, me ero super që punë të rinjë, pse që ka baci? Jo baci mirë nuk është hiq. Po mledhni ato men që s'i kini hiq, e gjeni naj kun naj tru men, ndreqne punën që e kini përzi e kini bo mut, nëse doni me pshtu baci. Oj, nan! Nan! Nuk ka baci, kur ka sa? Ha, shapo. O, ti kush më tha se baci nuk o merë, ka, e ka, nuk e di që i kanë bo, sheve, po, Jo, jo. Po, po, sheve. Alo! Alo! O, ku je more ti mangup? Kush o? Ngom ti dranzanfil, karanfil, ti që e ke publiku spotin e që i ke përzi krejt, krejt punë ti ke bo llugë. Dije që nëse nuk e ndreq këtë punë e nëse nuk e gjen naj zgjidhje, ta dini se bacin e bajshin qafë. Ma, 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 gjina gjithë. A di qysh, le ma mu këtë këtë punë punë n'dorë, unë e kërë, mos tani. Ta, ta lanë dora? Po dhe nashta e ndreqë që të herë. A ma ta ndreqë, a paret, paret? Ka dal, be, ka dal, ka dal, oj, Bjondin, ka dal, ka dal më njerë mend të pare, ka dal njerë ta ndreqë që të punë e botës, tani folim për pare. O, një anë ndreqë, ndreqë, veç që paret, mo, ja rua, duhet pa qëtër me pas pare. Alo? Ku një e nalë ti telefonin? Po, po, pa ire ke? Jo, jo, ngom ti. Ngom shka deshta me të thonë. unë. Ju po mendoni që qaq lehtë mundi me jetu, e që të kujt mi janë ngulë. E me lu teze. I kini veç 5 orë me e zgjedh problemin. Nëse ju, gullash bota. Hajtë qoftë. Hop, hop. Tong, Gjitha? kam një ide. Esnafi, Hagdet Esnafi, Esnafi, Esnafi fundin beti. Shof, ka dal, ka dal, ka dal. Ka dale, O, shka kam i bo? O, sa të më fletë, vëgjuti, ma. o, ka dale, o bac, mos u gjut, mos u gjut. Bac, 13 mige ka perëndi kneo. Isufa, e kam vëllin? Andrej, be, ki je, ki je. Po, bac, hajde se... Një fiqinja, o, me sa më stizo. Bac, U ke shka i re? Po adhe se më la dërgjegja. po, po, bac. Ku bëm qaj? A, mirë, ka dhami. Hajde që bac, më puntoni, hajde. Ka dal, bac, ka dal. Ka dalje. Ka dal, ka dal. Po, bëm fshi hajre, që më pronët në shpitam. O, nuk shof, nuk shof, O, nani veç që hek, ka dal, se... Mos bo panik. Pa panik. Mos më shoj, sof. Ka dal, bac, që të rri, unë e ta... Ka dal, bac, bac, që ka rrikën? Hoxhu, Mos ma heq. hoxhu! Në drejtë, hajde, Qa ti ma, qa ti? hajde mi. Je, je, olja, më ndreshë ma mirë kështë që jam shë së juve se çka më keni bo ju s'ma bën kushi. Hajde më shumë kanë bo ata. O, ku besa u shqyqir që shpëtuave? Po të bac këshyre anën pozitive, mos ma merr këtë me negativitet. Anën e mirë me ja, pozitivitet, pozitivitet. A s'kan shti fallak me ta palavit ftyrë për asfalti. Zhak më kanë ngrej dhomi Altonit më i zërrë, zërrë. Pa ma bane pitinza. Se thash, hajde që të gjash. Ata s'erdhen, masane unë të hecë shlirë, ma kanë qitë kleçkën, kom ra, e më qaty më kanë kap. A shka më kini bo ju? Unë ju kom llogarit si e vlat të me marë, qysh ma bana të ka? Mo, o, vesh të shumë keq më bajnë, ali se vlat na ki, ja? Ma bash e vlat jo, po po i vjen fjala qështu. A, pa shala, ka, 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 ka përfundu me që ka që nuk kthehen mo këtu, se mos vet për mu. Jo, jo, bac, Jo për diçka, për nuk ka gusilin mo. Jo, bac, mos tani. Mos tani se kum drejshu këtë punë, ato pa gajle, datë, flej, se nuk vinë ato. Po që mos e ki gajle, se shampitja e ka rregullau kit. Eh, mirë, pra, mirë, mirë. Po. A- Edhe ky, ky menaxheri, menaxheri i këtij këngëtarit ish tiktoker. Edhe ja dhash këtë ato pare që, që ja kum shit atë spotin, veç mos me bot madhe këtë punë. Edhe jena 50-50. Si bes, na ka mbet edhe para? A me kur gja puna jote, veç që te ki baci qarë. Oj, në ne, dikush o dëshke sakrificë me bo këtu. Po, pe, çka me bo? Mos ti pare s'kena shta ja? Po, s'kena, çka me bo? Që ti menaxhera, ti ke ase ja? Po. Parë ta? Po, de. Po ti me t'i dhonë hotelet e trombit rozë shpine i të qetë. Mas pari faleminderoj ta myshteri që janë aty ja ha bukën, e tek masanej i le pa dhoma ata. Po, pas, kështu që po tham. Çdo sen jetë që e kum kap me bo, dhe qysh, kur qysh të nga kum lidh punë kryt, apo de, do me thonë kur pare s'kum mujt me bo. Më duket e kam atë yllin ballë që ditë e natë punoj veç për një rrugë edhe muji kur qysh të nëse hiç, kur. A, pa dhe po, po sheqer që keni rroga, e keni bacën mus, se juve as, as maca herë si ju merë. Pse po thu be bacë qështu? Qe, pse po tham? Qa ki po thema? Oh, mo! Mos më prek. Mos më prek. Shka që kjo? Gjo be kjo? Ju, juvi për vetë shka kjo? Oj, na kjo pliki që ja kum dhënë ati menaxherit, këtë parët! U bënë me pare prapa? I që dorën? Se prek? Jo, po kujtoni që Musa Kusari ha parë. Kur i kom ka përcyu në këtë ndallë të jetës, ju se keni ditë që s'jeni kanë heq. Po bac, kjo pi bjetë si s'tash parët na jep neve, apo? Ja, mos zalla, çfarë? Ja, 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 juve që takojt, nuk ju jap parët, ju se nuk dini me menaxhu, ju prishin parët, mos jeni të ri. Që një baci mus juve, ja u qaros një drejk, diku, këtë dohi. Oh, oh, oh. Isuf, E, nani, Isufi knej. Esnafi, Hagdet Esnafi, Esnafi, Esnafi fundin beti.